шкуар, мене дашире не чали. Ish-ushtarët e luftës çlirimtare të Kosovës, të cilët kanë hyrë në ditën e 18 të grevës, kanë marrë mbështetje nga dhjetra ish-luftëtarë të UÇK-s, të cilët i kanë qëndruar pranë në betejën e tyre për më shumë të drejta. Në rast se vazhdojnë që të mos e miratojnë ligjin edhe ta zvarritin, ne do t'ju bëjmë thirrje gjithë veteranëve dhe gjithë janë të gatshëm, këta kanë orë pa njoftim tonin. Gjithë do të vinë tonë Prishtinë dhe nuk do të levizim ka shumë. Me ta u solidarizuan sot edhe tifozat e Prishtinës të cilët e shfrytëzuan këtë moment për të bërë thirrje për Shqiprinë etnike. Prishtina! Shkupi! Tirana! Tirana! Shqiprinë etnike! Shqiprinë etnike! Ish-ushtarët e UÇK-s kërkojnë të njihet në kushtetut lufta e drejtë e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, të miratohet ligji për veteranët dhe invalidët e luftës, si dhe të ndalen arrestimet e uleksit ndaj ish-luftëtarëve të UÇK-s.